Përshëndetje, në këtë orë mësimore do të mësoni se si të krijoni një filtër në Excel. Në fund të kësaj ore mësimore do të jeni në gjendje të filtroni në mënyrë efektive të dhënat përkatëse brenda tabelës. Nëse do duhej të nisim me filtrimin e të dhënave, nëse do klikoja brenda të dhënave dhe më pas shkoj në filtër, automatikisht ajo do më filtronte të gjitha të dhënat. Por nëse do duhet të bëja këtë gjë me selektim, pra po selektoj vetëm 3 kolonat dhe shkoj në menun data dhe zgjedh filtër, automatikisht të 3 kolonat më jepen mundësi për të filtruar ato. Po të shikoni në kolonën numër C, nuk e kam shfaqjen e shenjës së filtrimit. Nëse do duhet të bëja një filtrim, për shembull, shkoj te pjesa e stinëve dhe shikoj që kam 4 stinë, o të checkoj select all, automatikisht kam mundësi të selektoj njërën prej tyre ose disa prej tyre. Po selektoj njërën prej stinëve dhe kam gjithsej 3 filtrime, pra 3 rreshta. Po të shikoni rreshti numër 8, numër 9 dhe numër 10 ka disa ngjyra të ndryshme. Pra një ngjyrë blu që tregon që kemi rreshta të filtruar. Por këtij filtrimi ne mund të shtojmë edhe një kriter tjetër. Për shembull, nëse shkoj në pjesën e ditëve, mund të heq pjesën select all dhe më pas klikoj njërën prej ditëve. Ky lloj kriteri është kriter me multi. Do thotë që unë si fillim fare zgjodha stinën dhe më pas selektova ditën. Kriteret të ndryshme ne mund të shtojmë ose mund të heqim sa të duam, sipas dëshirës sonë.